Zoti Andrews, së pari dore të falenderoja për mundësinë e kësaj interviste. Cili është qëllimi i vizitës tuaj në Shqipëri? Thank you very much. It's great to be with you today and Shumë faleminderit, është kënaqësi të jem me ju sot. Përfaqësoj një byro të Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Byron për çështje ndërkombëtare të narkotikëve dhe ligjzbatimit. Jemi përgjegjës për zbatimin e ndihmës civile në fushën e sigurisë, zbatimit të ligjit dhe sektorin e drejtësisë në vendet anëmban botës. Jemi në 90 vende. Jemi krenar që jemi partner me Shqipërinë dhe me policinë në sektorin e drejtësisë Shqipërisë, teksa ata ndërmarrin reforma për të përmirësuar cilësinë dhe sasinë e drejtësisë që ju ofrojnë qytetarëve të Shqipërisë. Në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për strategjinë e luftës ndërkombëtare ndaj narkotikëve, theksohet se Shqipëria është gjithnjëherë më shumë një vend tranzit për kokainën dhe heroinën. Sipas mendimit tuaj, pse ka ardhur kjo? Well, a number of reasons. I think the ways in which ka një numër arsyesh. Mendoj se mënyrat në të cilat drogat prodhohen dhe trafikohen kudo në botë po ndryshojnë. Mendoj se ka patur përhapje jo vetëm të tipeve të drogave, me gjithë këto drogat sintetike, por që me globalizimin e logjistikës, korridoreve dhe rrjeteve ka patur edhe një përhapje të rrugëve të trafikimit. There's been a proliferation of drug trafficking routes as well. And so transnational organized pra grupet kriminale ndërkombëtare kanë më shumë mundësi për të prodhuar dhe lëvizur drogat kudo në botë. Përpasoj nuk duhet habitemi që organizatat kriminale ndërkombëtare përfshihen ato në Shqipëri, po e shfrytëzojnë këto mjete në botën e globalizuar. Are taking advantage of these tools of a globalized world. Në raport thuhet se korrupsioni i përhapur e kufizon efektivitetin e përgjithshëm të luftës kundër narkotikëve. Si dërsoni ju përpjeket e autoriteteve shqiptare në luftën kundër krimit organizuar, drogës apo dhe pastrimit të parave dhe çfarë prisni më shumë? So I'd like to pick up on your comment about corruption first and what I would start by saying is that we're all human beings. Po ndalem së pari te komenti juaj për korrupsionin. Dëshiroj ta filloj duke thënë se jemi të gjithë qenie njerëzore. Nuk ka rëndësi se nga vjen, nëse të jepet mundësia, një përqindje e caktuar e njerëzve do zgjedhin të jenë të korruptuar. Nëse nuk kemi institucione të forta, të afta dhe të besueshme që krijojnë shtyset e duhura për sjelljet e ndeshme dhe shkurajojnë sjelljen e pandeshme. Një nga gjërat ku punojmë me homologët tanë në Shqipëri, teksa ata ndërmarrin nisma të ndryshme antikorrupsion, është të përpiqemi të ndihmojmë ata për të ngritur institucionet që do të shkurajojnë korrupsionin tek njerëzit, sepse në pikpamjen tonë, korrupsioni është ai që minon çdo gjë në shoqëri. Pavarësisht nëse përpiqesh të krijosh një mjedis të mirë biznesi, të nxjerrësh është investim nga kompani të huaja të cilat krijojnë edhe vende pune për shqiptarët, apo nëse përpiqesh të qeverisësh dhe ofrosh shërbime për qytetarët, të gjitha këto gjëra minohen nga korrupsioni. Korrupsioni imponon kosto edhe në botën e globalizuar ku jetojnë, vendet tona nuk mund të jenë konkurruese nëse jemi të korruptuar. Nuk konkurrojmë dot për biznes, nuk konkurrojmë dot për mundësi, nëse paguajmë çmim ekstra për shkak të korrupsionit. Kështu homologët tanë shqiptarë në sektorin e drejtësisë, në polici dhe tjetër kund, po shohin masat e ndryshme antikorrupsion. Realizimi i kësaj do t'i bëjë ata më të fortë kundër organizatave kriminale ndërkombëtare për të ulur për masat e trafikimit njerëzor, trafiku të drogës dhe të tjera veprimtari kriminale. Pra të gjitha këto janë pjesë e krijimit të një sistemi më të mirë, më të fortë, më të aftë drejtësie. Human trafficking, drug trafficking and other criminal activities. So these things are all kind of part of creating a better, stronger, more capable justice system. Duke folur për reformën në drejtësi, ajo parashikon ngritjen e strukturave të posaçme për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit si dhe një njësi të posaçme hetimore ngjashme me FBI-n amerikane. Cilat janë pritshmëritë tuaja për këto dy organe të reja që pritet të ngrihen së shpejti dhe cilat do të jetë mbështetja konkrete që do të ofrohet nga Shtetet Bashkuara? The United States government, including the office that I represent, INL, as well as Qeveria e Shteteve të Bashkuara, përfshirë zyrën që unë përfaqësoj, si dhe partnerët tanë në Departamentin e Drejtësisë, mbështesin fort përpjekjet shqiptare për të ngritur këto struktura të reja antikorrupsion. Kemi punuar fort për të ndihmuar Shqipërinë që të krijojë procesin e përzgjedhjes, për të siguruar që personat që vijnë në këto struktura të jenë verifikuar dhe sillen si duhet pasi bëhen pjesë e atyre strukturave. Behave appropriately once they're part of those structures. And the idea is that once these
Ideja është që pasi këto strukturat janë themeluar dhe ngritur me persona të duhur, ata të mund të ndihmojnë institucionet shqiptare të bëhen më të forta, më transparente dhe të ofrojnë shërbime më të mira dhe drejtësi për qytetarët. Pra, përkushtimi ynë është i palëkundur. Do të vazhdojmë të mbështesim këto organizata. Por gjithnjë më shumë me kalimin e kohës, me përparimet që Shqipëria do të bëjë, do kërkohet gjithnjë më pak ndihmë sapo këto institucione të ngrihen dhe të fillojnë të funksionojnë mirë. As it acquires these institutions and they begin to function well. Dhe një pyetje të fundit, para pak kohësh u njoftua për një fond prej 920.000 dollarësh amerikan për përmirësimin e sistemit të burgjeve në Shqipëri. Konkretisht, çfarë synohet përmes kësaj mbështetjeje? Right. So I'm glad you asked about that. We're in the process of Më vjen mirë që më pyetët për këtë. Jemi në procesin e hartimit të një programi të lidhur me sistemin e burgjeve. Si një person që ka qenë i përfshirë në programet tona të ndihmës për sistemet e burgjeve në vendet e tjera, e njoh mirë këtë lloj pune. Në përgjithësi, kur përfshihemi në punën me burgjet, kjo është pjesë e një përpjekje më të madhe për të reformuar të gjithë sistemin. To reform a justice system and you know Albania the government of Albania has a considerable amount of Shqipëris ka nivel të lartë vullneti politik për të investuar në reformimin e gjithë sistemit. Kemi vënë re në vendet e tjera që nëse reformohet policia, kjo nuk mjafton nëse gjykata dhe burgjet nuk reformohen. Nëse reformohet policia, prokurorët dhe gjykatat, por nuk e bërë gjë me burgjet, pavarësisht nëse arreston hetonë dhe dënon një antar të krimit organizuar, ai person mund të shkojë në burg dhe prapë ta drejtojë sipërmarrje kriminale nga burgu. Pra sistemi i burgjeve është pjesë kyçe e përpjekjes për reforma në sistemin e drejtësisë dhe interesi ynë është që të ndërtojmë një program që ndihmon për të siguruar që qeveria në fakt i kontrolloj burgjet dhe të sigurohet që burgosit nuk vazhdojnë të drejtojnë sipërmarrjet e tyre kriminale nga burgu. That the prisoners are not running their criminal enterprises from prison. Okay, faleminderit. Thank you.